Jam këtu për të sqaruar se çfarë ndodhi sot me atë që është seancë e posaçme për zgjedhjen e presidentit. Dihet që në tre raundet e para, seanca e posaçme do të duhet të ketë votën dhe prezencën e 84 deputetëve, pra kvorumin e nevojshëm për të qenë legjitime. Në seancën që u zhvillua sot në orën 10, nuk kanë qenë prezent 84 deputetë, gjë që do të thotë që kjo seancë është nul. Pra, në seancën e ditës së sotme, sipas të gjitha pamjeve filmike, fotografive, apo dhe dëshmitarve që kanë qenë në sallë, nuk ka pasur 84 deputet. Ne kemi kërkuar dhe nga zyrat e posaçme të kuvendit për të marrë me shkrim, pra kemi depozituar një kërkesë për të marrë me shkrim emër për emër të gjithë deputetëve që kanë qenë prezent sot në sallë gjatë kësaj seance. Edhe njëherë dua të ngalem tek fakti që kjo seancë ka qenë nul, se të një seancë e posaçme, sidomos në raundin e tretë ku kërkohen 84 deputet, nuk ka qenë kvorumi i nevojshëm. Faleminderit. Kaq jo një pyetje, kjo është kvorumi 84, kur ne kemi raundet pa kandidat. Atëherë edhe një herë, edhe një herë, ka pasur 71 edhe 12 edhe 10 në raundet e para. Patjetër që u di shumë sa kaq. Edhe një herë, të lutem, edhe një herë, kam dal këtu për të bërë një deklaratë të tillë. Jam, edhe një herë, të lutem, se nuk shkon që po edhe një herë, dal këtu kur të keni dëshirë, sepse unë jam në një proces, si sekretar grupi jam në një proces, ndjes, të lutem. Si sekretar grupi jam në një proces brenda sallës së kuvendit. Kam dal këtu për të bërë këtë deklaratë. Jam i gatshëm të ridal kur të doni ju për të vijuar edhe një herë. Partia Demokratike ka marrë pjesë në proces. Aș më tepër transparent për para edhe një herë, të lutem edhe një herë. Nëse do të duash procedurat e kuvendit, mund të shkosh pa kanë të them. Un po të deklaroj edhe një herë që Partia Demokratike ka marrë pjesë në çdo proces raport me zgjedhjen e presidentit. Procesi dhe diskutimet me majorancën kanë qenë transparente në prezencë të medjave dhe sot ka qenë seanca e radhës ku do duhet sipas kushtetutës numri i nevojshëm. Nuk ka qenë, kemi kërkuar edhe një herë, jam këtu për sot. Partia Demokratike në të shkuarën ka bërë gabime për të cilat po mban përgjegjësi sot. Dhe kjo situatë sot një nga faktorët është edhe e shkuara e Partisë Demokratike në ato gabime që ka bërë. Por unë po të them sot në këtë situatë, ne jemi për të bërë për të qenë pjesë në çdo proces që është kushtetues dhe që ne kërkojmë. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.